Shikues të nderuar të televizionit e UTA, përshëndetje për të gjithë juve që jeni duke na ndjekur në këto momente. Vijojmë me emisionin e radhës Fokus. Sonte në Fokus do të flasim për xhubletën, e cila tani gëzon statusin në UNESCO. Do thotë xhubleta në UNESCO është tema jon e radhës, ku këtë të hënë u shënua 110 vjetori i pavarësisë së shtetit shqiptar dhe pikrisht në këtë përvjetor vjen ky lajm i mirë për trashëgimin kulturore shqiptare, pra hyrja e xhubletës në UNESCO. Kjo ngjarje nuk është e rastit, pasi që më vitet e tëra është punuar në këtë drejtim, duke organizuar takime të shumta, tryeza, debata, hartimi i shumë dosjeve, punime shkencore, butime të ndryshme, informative dhe vlera të kësaj pasurie të madhe kombëtare artizanale. Por asgjë nuk shkoi më kot, sepse xhubleta shqiptare e lasht 4000 vjet, tashmë është pasuri jo vetëm e shqiptarëve, por edhe e tërë njerëzimit. Xhubleta bëhet e teta pasuri kombëtare shqiptare që hynë në mbrojtje të UNESCO-s dhe e dyta trashëgimi jo materiale. Po ashtu vlen të theksohet se Republika e Shqipërisë është pjesë e UNESCO-s që nga 16 tetori 1958, pra ka 64 vite që është prezente dhe është antare në UNESCO. Fillimisht në këtë emision do të dëgjojmë deklaratën e Ministrës Kulturës së Republikës së Shqipërisë, zonja Elva Margariti, e cila postoi një video deklaratë më një herë pasi që xhubleta u shpall pjesë e UNESCO-s. Të dëgjojmë deklaratën dhe më pas rikthehemi në studio me mysafirin tonë të radhës. Dashur miq, nga Kryeqendra e Marokut, Rabat, po ndaj sot me ju një lajm shumë të mirë. Komiteti ndërqeveritar për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore jo materiale sapo miratoi në formë unanime shpalljen e xhubletës dhe diebërjes së saj si pjesë të listës së trashëgimisë kulturore jo materiale në mbrojtjen e UNESCO-s. Një thesar që në mbrullin e kohës po rrezikonte dita ditës të humbiste, por ne nuk duhet të lejojmë që xhubleta të mbetet thjesht një relikë së shkuarës. Dhe me përfshirje në këtë listë, ajo do të ketë të gjithë mbështetjen, jo vetëm të institucioneve tona, por tashmë edhe të atyre ndërkombëtare, që do ta trajtojnë xhubletën si pasuri të gjithë njerëzimit. Për të ardhur në këtë ditë sot, ne janë dashur vite të tëra pune dhe gjej rastin të falenderoj çdo specialist, çdo bashkëpunëtor, çdo bartës diebërjes së xhubletës që të pakursyer na kanë ndihmuar që jo vetëm të plotësojmë një dosje aplikimi, por t'i tregojmë barë botës një copës shqiptarie. Për ne shqiptarët, xhubleta nuk është thjesht një kostum, nuk është thjesht një veshje, është një mënyrë jetese, një peckë që i shoqëron gratë e malësisë nga lindja deri në vdekje, shoqëron çdo gëzim dhe hidhërim. Nga thellësia e kohës vjen traku i vegjës, dalga e xhubletave që sinkronizohet me goditjen e këmbanës gjatë udhës kur gratë shkonin të kremteve në kishë. Kjo veshje madhështore, 4000 vjeçare, mbushur plotë për plotë me simbole jete, sot po te kalon dhe kufit shqiptar. Ajo nuk është thjesht vetëm një dosje, është një zemër pulsuese për të cilën duhet të kujdesemi të gjithë që ta mbajmë gjallë, duke përcjellë mjeshtrinë e krijimit nga brezi në brez. Jetë këj sot me një auguri mirë edhe për të gjitha doset e tjera që poqojmë në UNESCO, por sot është dita e xhubletës, ndaj letë festojmë të gjithë së bashku xhubletën e gjithë njerëzimit. Atëherë, shikues të nderuar, vazhdojmë edhe me materialin e radhës në këtë emision të Fokusit, ku do të flasim gjithnjë për xhubletën, e cila sot më gëzon statusin e UNESCO-s. Tani do të flasim mbi xhubletën se si punohet në Malsi nga 95 vjeçarja zonja Tole Berishaj, e pashtu do të shohim edhe veshjen e xhubletës, e cila veshje ka mbi 70 vite. Është e trasheguar nga nëna e tij dhe e ruan me shumë vëmendje dhe shumë përkushtim zotri Ali Beqiraj nga Shoqëria Kulturo-Artistike Koha e Dinoshës. Atëherë të ndjekim insertin dhe rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit.
Lajmi që veshja karakteristike xhubleta që përdoren nga gratë në disa zona të veriut të Shqipërisë është pranuar në listën e trashëgimisë kulturore jo materiale në nëmbrojtjen e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Arsim Shkencë dhe Kulturë, UNESCO, i ka gëzuar pa masë mbrojtësit e kësaj veshje kombëtare. Xhubleta aktualisht përdoret më së shumti në aktivitete festive si dhe për paraqitje të shoqërive kulturo-artistike. Tole Berisha është një grua e moshuar nga Malësia, e cila nga pasioni për xhubletën vazhdon ta ruaj dhe punoj edhe në ditët e sotme, aq sa e lejon mosha e saj 95 vjeçare. Fillimi i dynit, që janë dashë që i kemë pa vesh dikur, kanë pa punë të male, ka pa punë një ky. Po, janë dashë me tire, me drele, me bon koshe me qyje, me tona ke fiti, atër me qiepe, ka papun, e kështu, unë kom marrë, e kom blim qiepun këta, jeta, se i këta qiepet me gjilpan, tona fil, vetun me qiep jeto, iba, e me gjba, e me shkrua jeto i muaj dit, nuk mune e këdi si dublet. Kom pa punua për stava i here, i këso i jive kanë, mi kanë përru për gjithë kanë. Për gjithë kanë mi kanë përru. Me punua. Se si punua të kush është. Këto shkrimë, këto. Edhe të për stava të. Këtë mosër e ka qitë vetë. Për pa e këshyrë kun. Veç e kom punua vetë me duar, ashtu për meqë. Janë 70 vjetë që janë punua kjo pastau. Gratë kanë pashkua vite e katuni. E tonë bashkoshin në një folet. Dikush punote në gjëblet, dikush shkruat e pastau, dikush i lake e emja kap të gjëbletat e vishin varzat buza saj. Me pësu e varza që doshin mu martua. Vishin buzë sajna me këshyrë se si goditën gjubletat. E kush do të me shkrua postavën e këto, vishin buzë mejet. E tyre të unoshin gjanë. E jam munua me i ba do gra me punua, adin, se vlepshin me humë. Se kur të mos i punoj isha të humi. Nuk i qërrojmë së një të shi. Nuk i qërrojmë së një të hendris të. 94 vjetë u bëne, së një të hala i kam, për e kam punua. Ta në rëpë të e mikan, edhe nuk se e djelë vetë. Ja u kollon, se djali me i pa qakshirë, të nuk se ja mos me pa gjubletën, ku do me marra jo gjubletën, më shku buz djali, buz burrit. E la të një jo ku godit. Por, sa të jam u gjallë, s'kanë me ishit, kur desun. Mësa, ma par kanë me ishit, se kanë me i vesh. Këtët vjetrat i lipin, gjubletat e vjetre këto. Por plesë se duen, pa i plesë. Plesë i godisin këto pra. Se si gëdisin të rejat. Shoqërit të kulturo-artistike të Malësis janë ato që po e ruajnë dhe kultivojnë veshjen e xhubletës. Një ndërta është edhe Ali Beqiraj, i cili me shumë dashuri për kujdeset për veshjen e xhubletës mbi 70 vjeçare të trasheguar nga nëna e tij. Po unë që është fëmi, kam nisë të veshi këto veshje kombëtare, ashtu më kanë me traditë dhe pe i ka baba, e nana, njëjta, nana, do të thotë, nana me e këtë xhublet ka ardhë nuse në shpinë tonë para 70 vitesh. Por jam krenar, pra ku do që ekziston xhubleta dhe veshja kombëtare. Të e ditë se vetëm ashtu brezat që duan e kanë në shpirt mund të ruajnë traditën, kulturën, folklorin me anë të veshjes, me anë të instrumentave, kanë gëzë valës.
Këtu me neve kemi, si që thate dhe ju, veshjen komtare, kjo është vajza e cila e ka të veshur një veshje, që thate ju 70 vjeçare, apo jo. Si e keni ruajtur këtë dhe sa është vështirë të ruhet, sepse është specifike, ka, do thotë, punohet nga materiali specifike që nuk është aq lehtë të ruhet e madje 70 vjetë. Po, këtu kishte mi qenë interesant të ceket se unë e dit nga babai im se i ka pagesën që e ka bon, për pajen, apo si thom, na sinine e nusës të atëhershme, i ka paguar 30 dele. Vlera mai mirë se sa ka kushtua, për këtu kanë mungua disa gjana, por dhe më thonë, kjo kryesoria është ashtu, e nana ime e ka ruajt të e ditë se ka pas qef me atë veshje deri në vdekje të saj, por unë, edhe me gjithë se ka vdek ajo, edhe babaj i ruaj hala gjanat e tynet, e kjo xhublet ashtruaj mas te përmi si kur plakat tona, nana tona kanë dit me anë të duhanit, e kanë ruajt për mosmetinja, apo gjana këta trit nuk din se qka është, e kanë ruajt ashtu edhe do të thotë kur ashtë kënë koha e verave të gjithëve, e ka qitë edhe najrosje, i kanë pa arkat besa, hala e ruaj lunat arkën e saj, që ka ardhë nuse me to, ajo ashtë kënë kuferja, po bagajja, po regali i saj, që vazhdimisht e ka ruaj edhe e ka pa kujtes ajo, edhe ne gëzoheshim si fëmi kur ishim të vegjel, kur ne qitë të në pamje, najrosje, qka këta, me je këta na thote u ka ardhë nana nuse je këtu, na të herë, na të vegjel gjërë. Por dhe më thonë, ty u rritë e ty u apa, dhe më thonë, sot si qash vlera e xhubletës, kishte me dashtë, kishin shumë këso xhubletave të në malësi, por ruhet sa do pak. A ka mundësi ndo një detalë, vetëm të në tregoni se si kanë emrin, ndo një detalë? Ky është brezi, kryesor, i punuam, zgjith rrethër, si u pak, zgjith rrethër rreth janë me ruza aq të imta edhe aq të sëhuna. Kjo është xhubleta, pjesa kryesore, po këtu tashti ata që merren me anën e punimit të saj do të dihet se këto janë punua ka ruza krejt, po kale që ka nisë me ju prishe, koha e ka bat vetën, ashtu që kale për parcin, mrapa, dhe më thot ka pasë këto gjanat e saja, shlafi, pështjelaku, edhe brezi saj që i kanë punua. Do të thotë nën këtë të parën po, kemi edhe një tjetër? Edhe një tjetër pështjedhak me ngjyra. Ky është ba kur ka dash nusja apo dikush me vun për para mos me zhyt këtë të parën. Do me thotë po këto kanë shkua komplet. Nëse ajo ka shkua dikun hysmet apo ndiçka e ka zgjidh ata dhe lidh për me saj për me pas, kujdes këtë. Yes. Ashtu po, ata që janë më kompetent, ata do të dinë edhe më mirë me dhënë, por nuk vetëm në pikpamje, këto janë dy shamia që i kanë bajt edhe ato atëhena, një tjetër është bofqe, brezi kanë thonë, edhe këtu rruba kryesore. Po këtu një detaj kishte me dasht me e cek se nana ma ka spjegua kur ka ardhë, disa këtu të ne i kanë thonë kacol, e ka pas me krejet e vumë një rrubë, edhe rruba e bardhë, edhe e ka mbajt të krehun, edhe kur është nisë si bi pe jasaj shpi, e ka paj kështu edhe shpjakt, si kur tash që i kanë do zakone tjetër, shpjakt e kanë thirë, po zonë pe përmes bashkë në teme, Fatime e ka pa hemni, edhe i kanë thënë, o Fatime, kthe në anë të djathë, edhe e ka zblua kështu i ka qua durët, edhe këthy ka djathë, dhe më thënë, mrapa e ka thirë, shpjaku apo dikush që kanë pa dëshirë me i prëngjati, se janë kemë zakone, janë kemë doke, rite ashtu, edhe e ka thirë, 2-3 herë dhe që janë nisë, nuse me vazhdo ma tej. Dhe më thaj, e ka mbaj ato deri që e kanë marrë gjeverd, apo shoqnuesit e tej, e ka mbaj ato. Ata e kanë zbulua atëhena edhe ja kanë hikë. Po tash i thonë duvak, atëri kanë thonë katë solë, rrube, bardhe, më shtjelën, familje, por dhe më thonë, këtë një srive su interesuajo, por ne si ne hala dhe do i diti kujtojmë atë gjama. Po, duke i biseduar, ndoshta dhe dhe të jenë më të vëmendshëm, sepse ndoshta dhe ne duhet më shumë të flasim për të gjitha këto, që në mënyrë që edhe të rinë të intrigohen apo të interesohen më shumë. Pa, i kishte me kene mirë, por tash të interesohen vetëm celulartë. E, me muj me i futën celular tona, ato fotografia, ato gjana, në i herë ka dikuj, nështë kishti me i këshyrë ma tepër, por besa, bol pak. Faleminderit gjithsesi dhe ju urojmë shëndet të plot dhe punë të mbarë në... Faleminderit se dhe juve, televizionit Teuta, mirë se ardhën i çdo herë në malësi, kaloshi mirë.
Tani shikues të nderuar, rikthehemi në studio dhe vazhdojmë me pjesën e dytë të emisionit Fokus. Tani do të flasim me zonjën Rita Shkurtaj, e cila është historiane dhe kryetare e shoqatës Xhubleta e Alpeve Shqiptare, e cila ka punuar dhe ka kontribuar shumë edhe në që dita e sot me të realizohet, të themi kështu, që Xhubleta sot të gjindet në UNESCO. Zonja Rita, përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje, mirë se ju gjeni. Një herit urime për këtë ditë, urime për këtë ngjarje historike që veshja kombëtare e Xhubletës të gjendet në UNESCO. Na përcillni pak ato emocionet tuaja, si u ndjet në momentin kur e morët lajmin që Xhubleta përfundimisht do të jetë në UNESCO? Nështë të tregoj me eksaktësisht se çfarë emocione dhe çfarë gëzimi kam ndjerë, nështë nuk shprehem bashkë drejt, por në të vërtetë ky ka qenë edhe qëllimi i gjithë kësaj ecuri ose kontributit që në një farë mënyrë kam marrë si obligim ndaj këtij amaneti që malësoret ose nënat tona kanë lanë për ne. Kështu që unë ndihem shumë e plotësuar në kuptimin e asaj që është diçka si thua, na përkiste të gjithë neve për ta realizuar një nismë të tillë dhe çfarëdo që kemi bërë, prap nuk kemi bërë atë të duhurën, sepse Xhubleta është me të vërtetë një pasuri kombëtare, por gjithashtu mund të renditet ndër të parat pasuri që mund t'i takojë trashëgimisë botënore, për nga vjetërsia, por edhe për nga ato si thua të gjitha ato vlera kulturore që mbart kjo veshje. Ju shpesh herë thoni, e thatë edhe tani, që e keni amanet, e kemi amanet të daruajmë. Pse pikrisht e thoni këtë si fjali dhe çfarë do më thoni ka në fakt Xhubleta për juve, sepse jeni edhe e apasionuar pasaj? Atyre, duhet të jemi koshqen që Xhubleta për faktin që vlerësohet si më vjetra dhe tashmë shkencëtarët kanë përcaktuar edhe një moshë të saj, ka të mbi 4500 vjeçare, do të thotë që kjo është një trashëgimi që ka ardhur deri në ditët tona dhe ne jemi me fat që këtë veshje e kemi akoma të gjallë, që do të thotë se nëse këta breza e kanë ruajt që në lashtësi dhe e kanë pru deri tek ne, do të thotë shumë që është një amanet, ata vete kanë lanë për një anë tjetër dhe sot në takon ne që ta përsjellim ndër breza. Pra kjo është ajo me pak fjalë amaneti gjenetik që lihet në breza përsa i përket kësaj pasurie kulturore. Dhe tani që më në fund e kemi në UNESCO, do thotë Xhubletën, cila do t'jenë ato përfitimet kur një trashëgimi bëhet pjesë e UNESCO-s? Përfitimi kryesor është mbrojtja e saj në formë unanime, që do të thotë përveç atyre institucioneve shqiptare ne kemi edhe një institucion kupol tashmë, që merret me mbrojtjen e kësaj trashëgimie kulturore të dimensionit kaq të madh, tashmë trashëgimi botënore, jo vetëm kombëtare. Dhe benefitet e saj janë më të mëdha sepse të gjitha mekanizmat e qeveritare të qeverisë shqiptare, qoftë asaj qendrore, qoftë atyre vendore, do të vijë në lëvizje për ta rigjallnu dhe për ta kthyer në kultivimin e kësaj pasurie në mënyrë që brezat të edukohen dhe të rriten në një farë mënyrë duke e vlerësuar këtë pasuri që të parë tanë lanë për ne. Dhe sa është urgjente që të fillohet puna në ruajtjen e Xhubletës sipas UNESCO-s gjithnjë? Atëherë e thonë me fjalë të më të kuptueshme në kuptimin e asaj që Xhubleta emergjenca është, sepse ne i tashma të përqafimi i risive kulturore dijes është riskon gjithçka, përfshirë këtu edhe Xhubletën, por ajo emergjenca pothuajse ka filluar prej kohësh dhe institucionet shqiptare dashtë e padashtë kanë krijuar disa mundësi për të marrë me dijebërin e Xhubletës. Konkretisht unë kam bërë para disa vitesh një projekt me Ministrinë e Kulturës, pavarësisht fondit sa ka kënë, në fund të ditës mund të themi që diçka është bërë, sepse mbi të gjitha ai projekt që kam bërë më ka dhënë edhe si thosh një diplomim tjetër për faktin që i gjithë projekti ishte për me mbledh dijebërinë e Xhubletës
në të moshuarët që ti, të jemi të sinqerë dhe duhet të pranojmë realitetin, shumica prej aty në grave të moshuara nuk jetojnë. Megjithatë ajo dije bërja është mbledhur dhe në momentin që kam mbaruar projektin, unë kam çuar në një formë cikël leksionesh atë material në Ministrinë e Kulturës, mbi të cilën janë fokusuar edhe të gjithë ata agjentë që kanë qenë specialistë në hartimin e dosjes. Dhe këto dosje janë diçka që kanë kontribuar patjetër edhe në vetë procesin e hyrjes në UNESCO, apo jo? Patjetër, sepse duam apo s'duam procedurat, përsa i përket procedurave zyrtare, ato kanë kodet e veta për të cilat janë të përcaktuara një bojnë dy, dhe duhet të jemi koshjent që ato janë të paracaktuara, pra kërkesat, kriteret e kështu me radhë, janë të paracaktuara për çdo fenomen ose objekt të gjallë që në një farë mënyre pasqyron kulturë, ose është një identitet kulturor të një kombi ose të një, po themi krahina, diçka e tillë. Por, përsa i përket rastit konkret, Gjubleta, ajo që është më e mira në e them me fjalë të mbaja, sot Gjubleta nuk është thjesht e malësorve me cilët identifikohen, por është të gjithë shqiptarëve dhe sot Gjubleta emnohet Gjubleta Shqiptare. Kjo do të thotë shumë. Pa tjetër, një ndjet një të posaqme kam edhe vetë unë, pasi që në originalitetin tim është edhe Gjubleta veshja ime kombëtare. Do të doja të di duke punuar ju në tërë këtë procesin që thatë dhe hulumtimin që keni bërë, sa ishte e rrezikuar veshja Gjubletës nga humbja e originalitetit të saj, duke pasur parasysh edhe deformimin të simboleve apo të tërë veshjes vetë që përmban 4.000 vjetë, sepse 4.000 vite janë goxha periudhe gjatë për të mos humburat unikalitetin e saj të themi. Atje përsa i përket të riskimit që është për abuzimin ose si thua është tjetërsimin e Gjubletës, largimin nga originaliteti, në një farë mënyrë janë, po thuaj se janë disa mekanizma të cilët ndikojnë, kanë ndikim absolut në këtë pjesë, dhe do të marrë si shembull të gjithë ato artizane të cilat punojnë për treg. Të them të drejtën, ne jemi koshien që shumica për tyre për të përshtatur tregut bëhet me material krejt të një vlere të lirë, po themi, se s'po përdori fjalë tjera, por shumë largë originalitetit të veshjes. Edhe as më tepër edhe paraqitja është një zhgënjim i tmerrshëm për sa i përket ngjashmërisë së Gjubletës. Megjithatë, në ata fanatik, ato gratë që kanë akoma ruajn atë fanatizmin mbi originalitetin dhe mosprekjen e asaj që quhet Gjublet originale, Gjublet e malësisë, tipologjisë krahinës së Dukagjinit apo e Pukës, kemi plot Gjubleta të cilat tashmë po dalin në skenë gjë që shihet në aktivitetet. Personalisht, unë disponoj rreth 20 Gjubleta originale, të cilat një pjesë të cilave janë në fazë riciklimi, çka do thotë se për të bërë veshje që të jenë të, si thua, të përdorshme për grup moshat e reja, se kryesisht aktivitetet që bëhen tashmë dje që bëhen me grup moshat, me gjimnazistat apo të rinjtë të reja të madhësisë së madhe, dhe për t'i përshtatur ose për t'i bërë të pranueshme për t'i patur këto veshje në trupin e tyre, duhet të jemi koshient që duhet të jemi të kujdesshëm deri në detaje në mënyrë që Gjubleta të jetë sa më originale dhe sa më e saktë në formën e saj fizike. Përsa i përket riskimit tjetër që është për tipologjit ose për ato e vlerat që lidhet me stilimin apo me ato artin që është derdhur në Gjubleta, në një farë mënyrë të Gjubletat e kanë të ruajtur, në kryesisht Gjubletat të cilat janë Gjubleta të vjetra, e kanë të ruajtur këtë pjesë, e vetë një gjatë që janë bijut, ose si thuash ato simbolet që përdoren bi bijut e Gjubletës, e thënë me fjalë më të kuptueshme për publikun. Megjithatë, nuk është se janë edhe shumë të rëndësishme, sepse një pjesë e bijuve,
Xhubleta në të vërtet ka pas ato stoli që ka sot kultura e Kumanit për ata që e njohin, nuk ka më tepër. Megjithatë, në rrjedhën e shekujve ose si thuash në ato ulje ngritje kulturore ka pas që një pjesë e pizhuve të shtohen ose të ketë mbi vendosje. Dhe kjo ka arë si pasoj e një nevoje që vetë familjarët e vajzës që është martua, kanë kuptuar që vajza në një farë mënyrë duhet të jetë disi e mbrojtur. Fakti që deri në periudhat e vona, në territoret e malësisë së madhe që s'po me marrë në përgjithësi, megjithëse është një fenomen që ka ndodhur gjithkohon, po e lidhet gjithmonë me Xhubletën, ne kemi kanë vazhdimisht në kontakt luftrash dhe kjo ka bërë që regresi kulturor herë pas here të çojë deri në disfata dhe për të ruajtur, se thuash, për të patur një farë mbrojtje ose të ketë një farë kulete vetë vajzat që martohet, gjithmonë janë kujdes që këtë tip vlere ekonomike ose monetare, nëse mund ta quajmë kështu, e kanë vendosur tek bizhut e Xhublec në mënyrë që një moment kur gruaja të ketë nevoj për të mbuluar nevojat biologjike të fëmijëve ose të familjes, ajo gjithmonë ka përdorë këtë stoli. Dhe duhet të themi edhe diçka tjetër që në qoftë në stolit e Xhubletës, sidomos këto që kemi sot në kontakt, gjej monedha turke të periudhës së fundit që Turqia ishte, si thuash, qeveri e kësaj e këtij territori, ato monedha ishin të konvertueshme. Çka do të thotë që ato kishin vlera ekonomike, ndaj edhe janë përdorë monedha, sepse më herët nuk ka pas monedha në veshjet e Xhubletës. Pra duhet të kuptojmë që kjo pjesë është lidhet konkretisht me sigurimin e një baze ekonomike të vajzës në mënyrë që ta ketë si vlerë monetare personale të saj që ta përdorë për kur t'i nevojitet. Kjo pra përveç që ka ekzistuar si veshje, do thot ka pasur simbolet e saj, kanë pasur edhe veçorite veta, apo kanë përquar mesaje dhe porosi vetë simbolet kundrejt do thot situatës në të cilën është gjendur? Atëherë, përsa i përket simboleve, duhet i ndajmë pjesën e simboleve me pjesën e bizhuve. Në të vërtet, stolit e Xhubletës, disa për e tyre kanë pas, se cila ka pas një kuptim shpirtënor për veshjen, dhe ne kemi patur pafkat e Xhubletës, se cilat vijen në gjoks, ato kërësisht janë përdorë nga nusët, pra nusja e Dubakut, e cila i ka përdorë deri në momentin kur, dhe më thanë, për e shko sa ka linë fëmi, dhe kjo kishte një, se më thanë, një do më thanë, një shpirtënore, bestytni më tepër, që lidhej me ruajtjen e asaj e pjedhurisë së gruas, ose tamlit të gjinit, e thanë me fjatë të shpjegushme, dhe kemi stolin tjetër, kemi hajmalin, që përdoret vetëm të Xhubleta, pavarësisht se sot janë në përzi e keqes nga tregtarët, por hajmali është përdorë vetëm nga nuset tek Xhubleta, për faktin se nusja kur sa herë që merrte një rrugë, sa herë që takonte një pumar apo një vlla apo dikën të afërt të familjes, pasaj vazhdimisht i falnin monedha të vlefshme, që mund të ishte deri edhe napolana, dhe ajo i kishte një, se thuash ishte si një kulet e saj, edhe i vendoste aty. Kjo ishte për pjesën që i takon nusës. Gjithashtu kishte edhe një tjetër stoli, ishte edhe masha e Xhubletës. Këtë mashe përdorin vetëm nusët e Dubakut, pra ato nusët të cilat në një familje të madhe ishin të fundit që ishin marrë për atë dhe sezon dasmash. Dhe kjo quaj nusja e Dubakut e shpisë që bate edhe atë hysmekin, sa herë që kishte sofra familjare, dhe kjo kishte detyrimin të ndezë cigaret ose çibukët të gjithë tëftuarve, matë vjetërve që kishte familja e kështu me radhë. Atëherë edhe diçka tjetër, ne kemi edhe vjetësën e Xhubletës, dhe ajo kishte pothuajse të njëjtin qëllim, që ishte për pjedhorin e gruas, në mënyrë që të mbrojë nga ligësit ose sforcat e natyrës e
forcat e jerta të natyrës, se thëm më bukur, dhe se cila pra prej tyre kishte një do më thënje. Të tjerat janë bivendosje dhe aq më të e për sot që për shemëll në pjesën e gjubletës në shojmë të vendosur atë disa shala ose faculeta, po them, me disa monedha të shpëndara, gjë që janë veshje ciganësh dhe janë absolutisht të ndalume për gjubletën, me gjitha të nështë ta me kalimin e kohës do vetë ndërgjësohën edhe ata që imbartin. Pra, gjubleta ka vetëm disa stoli, edhe vjersa të sësi e thua zhvaft për të shpjegua më mirë, edhe ato kishe një vlerë monetare, ndaj edhe u vendosën në gjubletë. Zakonisht gjubleta ka disa stoli që janë të përgjithshme, pra këto stoli që sa për i përmënda janë të përgjithshme, por ka edhe mbi vendosje si shtash që mund kemë nga 2 palë stoli, mund kemë diçka më tepër, mund të vendosim nga 2-3 palë, ka pas groshatar që vendoseshin në pulanat, pra shtesat që bëheshin më tepër për t'i dhënë me kuptu stadin ekonomik që kishte ajo familje. Me gjitha ato nuk është se bëni në një ndalim të dukshëm përsa i përket hirëshisë së gjubletës, sepse gjubleta në të vërtet vlerësoj për punën estetike që gruaja kishte bërë dhe artin që kishte derdhë në punimin e gjubletës. Gjubletën ambaret ndoshta edhe nga zonat, por kush e përgatit gjubletën, ana e burrit apo ana e vajzës? Një pyetje shumë e bukur. Ndoshta nuk më lejohet, por dje kam pa gjithë ato intervista me gazetarë të ndryshëm, për televizionet të ndryshme, dhe që ditërisht kërkush më ka bërë këtë pyetje ndaj të falenderoj. Në rritet martesore të Malësisë së Madhe, që ka shumë veçori përsa i përket zonës së Malësisë së Madhe dhe atë bartësve të gjubletës, duhet shpjegua me notat të mdhaja fakti që në rritet martesore ekzistonin disa kode të cilat duheshin zbatuar pik për pik, në kuptimin e asaj që nuk mund ta merrni një nuse pa çuar shenjën, pa çuar vlerën monetare që kërkonte familja e vajzës për të bërë pajën, dhe ajo vlerë monetare i kishte të përfshirë edhe atë, se thuash, të falat që çonte nusja tek shtëpia e burrit. Por përsa i përket asaj na që lidhej me punimin e gjubletës, gjithmonë duhet ta punonte vajzat që mbarte veshjen e saj. Pra gjithmonë e punonte vajza. Ekzistonin edhe disa të tjera, se thuash, raste nevoje, si që ishte për shembull dhe kur familja e burrit të fejumit që kishte nxënë vajzën bini në gjak ose kishin një disfat familjare, ishin një i moshuar ishte në prag vdekje dhe nuk donte të vdiste pa pas nusën në shtëpi dhe përshpejtoi dasma, atëherë detyroheshin të merrnin gra punëtore të punonin pajën e nusës në mënyrë të përshpejtuar, në mënyrë që të realizoj dasma në kohë. Këto të gjitha hyjnë në pjesën edhe të ritualeve apo ceremonive martesore? Pa tjetër të gjitha hyjnë në këto, se thuash, në këto kod jetik që kishin malësorët, e thëmë ndryshën në mënyrën e jetesës dhe rritet martesore që drejta zakonore e maleve të Malësisë së Madhe kishte përcaktuar me kohë. Dhe në një farë mënyre, në këtë formë, sigurohej edhe vajzën nga në një aspekt edhe në çështjen ekonomike në rast të nevojës. Pa tjetër, se që thashe dhe më sipër, stolit ishin për këtë qëllim. Me gjitha të kishte edhe familje që ishin shumë të pasura, po thënë familja e vajzës, dhe ata investonin diçka më tepër dhe siguronin, se vetësush, një jetes, i siguronin në vajzës një farë mënyre, jetesën që do të kishte tek burri, sepse duhet të jemi koshient, atëherë ka kënë edhe koha e nizambe, ku malësort merëshin për në luft dhe nga 3 vjetë, kaloi në 5 vjetë, pas të nga 5 vjetë në 7 vjetë, dhe duhet të jemi koshient që një pjesë të madhe të jetës nusja e ka kaluar në vetmi duke rritur fëmijët e saj, pavarësisht se ka pas mbështetjen e familjarëve, të kunetërve, të prindve të burrit e kështu me radhë, por gjithsesi ajo ka kanë, se thuash, edhe nënë edhe babë për fëmijët që po rriste. Dhe nevoja biologjike të tyre dihet se
Sot janë të vështira pale në atë kosë. Dije se kanë kanë ato problemet që ka sjellë prezenca e luftës dhe dhunat terrori ose ajo pamundësia për ngritje ekonomike që ndikonte nga sundimi turk. Pavarësisht se tani më gjendemi në pjesë më moderne të jetës apo në jetë më e civilizuar, të themi ashtu, sa ka interesim për punimin e vetë të xhubletës, pasi që e dim se ajo ka është specifike punimi i saj dhe nuk mund të punohet thjesht si ndonjë veshje që është më e lehtë, sepse kjo e ka vet natyrën apo strukturën e saj e ka më të vështirë. Sa ka interesim për ta punuar atë, por nga ana tjetër sa është interesimi edhe për ta veshur, sepse kohëve të fundit shohim që ka ndoshta edhe një ngritje të vetdijsimit apo dëshirës për të veshur duke pasur parasysh folkloret dhe disa ceremoni festive të ndryshme të cilat ndoshta po aktivizohen si vetë natyrë e ruajtjes së veshjes kombëtare. Përsa i përket punimit të xhubletës, të them të drejtën, ajo është një nga punimet më të vështira, më të bukura, por jo të pamundura. Dhe punimi i leshit tashmë na dihet që edhe në ditë deri në ditët tona, në veshjet e leshta siç janë çorapet, kraholat, një xhupa, diçka e tillë, veshjet që janë bërë për fëmijët e vegjël kështu më radh, ato janë punuar me punim gjypnerësh ose shtiza, siç e thon. Por e vërtetë është që aty janë pjesa më e madhe teknikave të punës me të cilat përllohet xhubleta. Ajo që the për sa i përket sa e duan të rinj këtë veshje, sa e veshin. Ndoshta deri para 3-4 vitesh, 5 vitesh nuk ka patur ndonjë interes të madh, por kohë të fundit ne shohim një interesim të jashtëzakonshëm. Sidomos në grupmoshat e reja, por edhe në familjet e reja. Fakti që kam një fond veshje kaq të madhe, çakçere xhubleta, por grupmosha të ndryshme, tashmë ka një tendencë që të gjithë familjet e reja, që janë në rritje e sipur, kërkojnë që të bëjnë foto kujtim me veshje kombëtare dhe kështu që vinë familjarisht, i marrin veshje dhe dalin e bëjnë foto në natyrë, çka meten edhe si të thuash në si pasuri familjare në arkivat e tyre. Kjo është një interesim dhe ka një domethënë një shumë të madhe. Nga ana tjetër kanë filluar vetëm të ndërgjegjësohen që kur vjen të kërkon thotë unë du origjinale. Pra, ajo që dua të them është se kanë filluar ta kuptojnë se vlera e asaj veshje origjinale nuk krahasohet kur me një veshje tjetër, sado që të jetë stiluar bukur apo të kenë vendosur stolit, është ndritshme kështu me radhë, e kuptojnë që vlera e veshjes origjinale s'ka të krahasuar dhe s'ka të paguar. Ajo që është veçori po ashtu tek veshja e xhubletës është po ashtu edhe floku apo rregullimi i flokëve. Flokët do thotë kanë formën specifike të vet se si duhet të duken kur veshët të xhubleta. Atëherë edhe kjo është një pyetje shumë e mirë dhe të falenderoj. Kjo tregon se ti e njeh xhubletën shumë mirë. Dhe duke që ke një lidhje shpirtërore me të, që që vlerësoj shumë. Atëherë, në lidhje me këtë pyetje, unë do të shpjegoj një gjatë që jemi koshient që ne kemi tri tipologji veshjesh, tri tipologji xhubletash, që i përkasin tri krahinave të ndryshme, dhe që lidhen me rrethe kulturore që xhubleta, ose harta etnokulturore, në përcjell hap mas hapi, edhe pjesa e lukut, ndryshon plotësisht. Kjo gjë bën që luku i grave është në një farë mënyrë edhe përcaktori kryesor që çon tek tipologjitë e veshjeve, qoftë brenda tipologjive, për shembull siç është malësia e madhe, vetë malësia e madhe ka disa krahina të cilat mbartin xhubletën dhe ndryshe e kanë lukun e dukjes nuset ose malësore tek elmeni, ndryshe e kanë pas mansoret e kastratit të grudës apo të hotit dhe në bazë të këtij luku është përcaktuar edhe origjina nusës nga vjen.
Zënja Rita, unë të falenderoj shumë për këtë intervist, për këtë bashkëbisedim shumë të këndshëm, për të gjitha informacionet që i kemi dëgjuar sot dhe për rritet, por edhe për format, edhe për të gjitha se si është Xhubleta, çfarë përmban ajo dhe vlerat që ajo i ka në vete. Faleminderit shumë dhe njëherë të përgëzoj për të gjithë punën që keni bërë, që si grupacion me siguri shumë i madh për të arritur në këtë ditë të sotme që Xhubleta të jetë pjesë e UNESCO-s. Edhe njëherë për gëzime, suksese dhe në punën tuaj të ardhshme. Faleminderit ju, është kënaqësi dhe mbi të gjitha shpresoj që në një ditë jo shumë të largët ju kemi në një aktivitet që do të bëhet këtu me malësinë e madhe, kryesisht me gjimnazet dhe është një bashkëpunim që e kemi me bashkinë malësinë e madhe dhe besoj që do të jetë një nga ato hapat e parë, nismen e parë që Bashkia Malësie e Madhe si shtëpia kryesore mbi të cilën vjen barra e kësaj pasurie kulturore, mendoj që do të jetë diçka e bukur dhe me shumë vlerë nëse do të ishit pranishëm ta shihni me sy tuaj këtë aktivitet. Faleminderit shumë. Çdo të mirë. Ja për shikues të nderuar, ishte kjo pjesa e fundit për emisionin Fokus, të cilën ja kemi dedikuar në tërsi veshjes Xhubletës, e cila tashmë gëzon statusin në UNESCO. Atëherë unë ju falenderoj për mendjen tuaj, sërish do të takohemi në emisionet tona të radhës. Miru pafshim.